Mirë më qesë ndëruar të rishikues dhe mirë se takohemi në rubrikën e rregullt shëndeti si çdo të diel. Sot do të flasim për tre përbërës që janë jashtëzakonisht të rëndësishëm për organizmin tonë. I pari është kolagjeni, i cila është një protein, më pas acidi hialuronik dhe vitamina E. Post që i sjellin gjëra të mira shëndetit tonë, natyrisht ndikojnë dhe në pamjen tonë dhe për këto do të na flasi magjistri farmacisë Fatos Lyshaku. Mirëmëngjes, Fatos. Mirë mëngjes, mirë se keni ardhur. Faleminderit që ndave kohë dhe të morëm nga puna e jote kohën. Kështu që ja që ndëgjojmë duke folur mjaft shumë për kolagjenin, por më shumë ndoshta në fushën e bukurisë. Por benefitet tjera që si sjell organizmi ton shumë edhe nuk, ndoshta nuk kemi edhe shumë informacione. Po, shumë e vërtetë, i kemi disa substanca të reja tani edhe në tregun tonë, me gjithë se këto janë shumë moti, po ta Po. shkote fundit kam fillu dhe të ne në Kosovë të përdoren në një sasi pak ma të konsiderushme. Ne mi vedi su tashmë. Sigurisht, jemi duke po edhe botën e jashtme. Si që ta edhe vetë, kemi një substancë cila është e trupit tonë, mirë po me kohën, Do të dal nga duke biseduar Fatos, më fal po ndërprej, po e marr dhe ja se në forma të cilat se si duket, ndoshta edhe kolagjeni, unë e mora këtë pluhurin. Kjo është pluhur. Kolagjeni është në forma të ndryshme, në formë sintetike e punume. Mirë po se substancë është substancë që ne e posedojmë në trupin tonë. Mirë po me kohën dhe moshën tonë, ajo fillon të bie. Dhe sigurisht që ne prej një moshe të caktuar janë varet prej metabolizmit të njërit, se si është. Është e nevojshme që të përdoret. Disa efekte të sajna se kur du të përdoret janë sigurisht lëkura, rrudhat që fillojnë të bën, mimikat fillojnë të theksojnë pak më tepër dhe dobësimi i thënieve e të Nga tjera. se me kalimin e kohës vetë se shpenzohet Humbet pak më kjo, shumë, humbet po. dhe duhet ndoshta Duhet pak të sa përdoret. ta përforcojmë, ndoshta me suplemente të ndryshme, siç ky ishte në formë të pluhurit, Kjo është në kanë formë të pluhurit, ka në formë të kapsulave, tabletave, sirupeve të ndryshme, ka ampulla, të cilat aplikohen direkt në lëkurë. Kolagjeni, si që ta dhe vetë, është një protein e trupit tonë, mirë po ndahet në disa faktorë. Për shembol, faktori një, tipi një i kolagjenit, është shumë nevojshëm për kockat dhe indet tona, që ti forcoj, është një protein e cila e ngjit kockat me zvetë dhe na i mban në formën e duhur. Ndihmon sigurisht edhe në sistemin kardiovaskular, si që është sistemin e tretjes, endve të gjakut nuk i lën në një formë të ju krijon një formë elasticiteti dhe nuk e lën të formohen sklerotipet në end të gjakut. Po, Fatos, tashmë, ja që shumë përfitime kemi nga ky protein, po nga kolagjeni, sa të vetë në forma të ndryshme, në formë të gjeleve, po sa i përket përdorimi dhe nga kush rekomandohet, apo si duhet të vepruar, apo si mund ta dim që dhe kur është momenti që kemi nevojë për të Por përdorë. shumica e njerëzve tani kanë filluar dhe të trajtohen nëpër klinikat dermatologjike estetike, ato e preferojnë më shumëti, por edhe vetë kanë filluar të vedisohen. Kjo është një formë stikut, një formë gjeli, pihet një në ditë edhe mund të përdoret në së paku 8 javë rresht. Por mund të përdoret edhe gjithë jetën. Normal me disa reduktime që mos të akumulohet në trupin tonë dhe të krijojna një, si me thonë, ngopje të organizmit, e cila tani më vetëm nuk mund të thithet Dhe kjo është një komplet në gjatë. metodë shumë e lehtë për ta përdorur, Fatos, si Po, shifet është hapet dhe shumë e vetëm. thjeshtë, vetëm hapet edhe mund të pijet. Atëherë, thamë, në momenti kur vrejmë, do shta po se, ja, tek fytyra mund të vrejmë ndryshimet e para, ndo shta përmënde dhe ato benefite tjera që kolagjeni si e lë organizmi tonë, po në momenti kur në shta në paracitet dhe një rrudhat e hershme, apo cila mosh preferot filloj të marri këtë produkt? Kryesisht moshat prej 30 vjet deri në moshën 55 vjeç
është preferuar minimumi së paku të përdoren 2.5 deri në 5 gram në ditë. Tani varet edhe prej metabolizmit si tashmëret të njerit, dikush më herët fillon të shfaqen këto efekte, të dikush më vonë. Mirë po nuk është vetëm kjo, si efekt kryesor është edhe dietat e ndryshme që i marrin shumë pak të pasura me proteina, me vitamina. Ndikon edhe efektet rrezet e diellit shumë ta, dikush që mund të ekspozohet tu, edhe ka faktor shumë të ndryshëm që ne gjatë jetës tonë i konsumojna. Për shembul, mungesë të kolagjenit, njerëzit fillojnë të konsumojnë edhe më tepër duhan, fillojnë të konsumojnë më tepër sheqerna, kështu që këto janë disa efekte që mund të tregojnë që ki mungesë të kolagjenit në trup, që është mëse i domosdoshëm për trupin tonë. Shumë mirë që kemi dhe këtë produkt në tregun tonë, ne do të kalojmë tek... Po, shumë loje të kolagjene në tregun tonë, kështu që kanë zgjidhje çfarë do. Dhe sigurisht rekomandoni që sa më herët ti rrim gati vetës dhe të filloj me konsumin e... Sipas literaturës është 30-35, mirë po, unë ju kësha preferu që të fillon sa më herët si preventiv, për arsye sepse jetën nuk janë duke e bo ashtu si duhet, nuk merren me aktivitete, nuk ushqehen mirë, nuk përdorin vitamina, edhe sigurisht që ato krejt ndikojnë që kolagjeni shumë më herët të zvoglohet në trupin tonë. Në një farë formë nuk kemi duke bërë edhe aq jetë të shëndetshme. Nuk kemi duke bërë. Fatkeqësisht, fatkeqësisht. Po, kam fillu të vetësohen, mirë po, dal nga dal. Fatos, do të shkojmë tek një acid tashmë, acidi hialuronik. Sigurisht që e kemi ndëgjuar më shumë dhe të flitet për mënyrën e aplikimit në për salone apo në për qëndra estetike, por ja që ekziston edhe një formë tjetër e marjes këti acidi hialuronik dhe është në formën lipozomale. Lipozomale, kjo është një formë e sirupeve, mirë po është lipozomal. Që do të thotë lipozomal? Lipozomal do të thotë që absorbimin dhe përtitjen në organizëm e ka gati 100%. Dhe gjatë ditës 24 orë që ndronë në trup. Nuk është sigur loje tjera që mbrenda 40-45 minuta fillojnë vetëm të metabolizone dhe të dalin jashtë organizmet. Do thotë kjo është formula magjike lipozomali deri më tani. Forma më e mirë e cila mund të miret në për farmacit tona dhe mund të përdoret edhe pa rekomandimin e mjekut. Normal, qofse vrejnë ato efektet që ka nevojë për to. Dhe sigurisht, ashtu sikur se të mosha që përmendëm edhe tek kolagjeni, është edhe tek acidi hialuronik. Acidi hialuronik është një substancë që me sasi të madhe në moshat rinore trupi jone posedon. Me kalimin e kohës edhe kjo shpenzohet si çdo vitaminë dhe mineral tjetër në trupin tonë. Të furnizohemi. Qofse dom të kemi një jetë më të shëndetshme dhe të dukemi sa më të ri, atëherë mirë është më të freskët. Atëherë është mirë të përdoret edhe acidi hialuronik, nikosisht në kombinim me kolagjenin. Atëherë sigurisht acidi hialuronik në një farë forme është më tepër si thonë ta beauty, të dukemi sa më të rinë, më të bukur. Ka një aftësi e cila prej ajrit thith lagështin dhe mban në lëkurën tonë sa më të njom, në mënyrë që të ketë sa më shumë elasticitet dhe mos të jetë e thatë ajo që të krijon rrudha dhe masnej të jetësin shenjat. Ja që nuk është dhe nevoja ti drejtohemi saloneve të bukurisë apo dhe si thonë vendeve klinikave ku dhe kryen këto injektimet, por sa është efekti? Efekti te këto, normal, këto janë ushqime, shtesë, si shtojmë në Shqipë, suplemente. Efektet e tyre nuk japën me njerë si për në për klinika, sepse ato janë ampulla, normal janë acidje hialuronike, mirë po ndikojnë direkt në vendin dhe aplikojnë aty ku ka nevoj. Jetë atyre është 8-12 javë, sigurisht që duhet prap të aplikojnë. Kjo është dëshire se cilit person i cili dënë më shpet ose më nga dalë, mirë është të përdoret edhe kjo çdo ditë, sepse me kalimin e kohës
do të vrejen edhe efektet e mirat që jap acidi hialuronik. Dhe kalojmë që nëse sot vendosëm të flasim për tre produkte, tre përbërës të organizmit tonë, si që thamë kolagjeni, acidi hialuronik dhe vitamina E. Kalojmë edhe tashmë tek vitamina E dhe rëndësia soj. Vitamina E është shumë jetike për organizmin tonë. Nikosisht është një loj vitamine që përdoret edhe për ngritin e sistemit imunitar, rrujtjen e muskujve, forcimin e tyre, një jetë shumë qëndetshme. Mirë po përdoret, kemi edhe format të ndryshme si që janë tonike vajra, eterike. Ky është lloj vaji. Vaji po të ndryshëm, të cilët aplikohen direkt në lëkurën tonë ose në flokun tonë, edhe në thonjën tonë. Gjithsesi, sigurisht që vitaminën E mund të konsumohet, mirë po janë në formë kapsule. Do thotë, sepse kemi dëgjuar që ka raste kur vitamina E ndonjëherë edhe në formë të vajit mund të përdoret apo ndoshta është veprim i gabuar? Përdoret, mirë po ka forma të ndryshme të vajrave, të cilat janë kapsulare tani. Në kapsul gjindet vaji, edhe ajo është më preferuar të përdoret. Ndërsa këto që janë vajra normal, këto janë kryesisht për aplikim të jashtëm, që përdoren 1-2 herë në ditë. Dhe tashmë ne a mund t'ja bashkangjesim, po e zëm dhe semi duke përdoru kolagjeni dhe acidin hialuronik dhe vitaminën E? Gjithsesi, të gjithat mund të përdoren njëherësh, sepse ka dhe kombinimet që të gjithat janë në një vend, si që kemi këtu këtë kolagjenin e tipit 2. Këtu kemi hialuronin dhe kemi vitaminën E bashkë. Do thotë është një produkt që i përmban në vete të tri ato që i përmandëm. Të tri ato, do më thonë mund të ka zgjidhje të ndryshme, mirë po gjithsesi mund të përdoren të tri ato njëherësh. Kjo ishte edhe pyetja, qëllimi pyetje se do thotë nuk shkakton ndonjë të lashtë në organizmin tonë. Efekte anësore? Efektet anësore janë shumë të rralla, varet prej personit. Çdo gjë është individuale. Çdo gjë është individuale, sepse janë disa molekula që thithen shumë thellë në lëkur, edhe ato mund të japin inflamacione ose ndezje të lëkurës. Moment që japin këto, ose ndë një loj krurje, si loj alergjie, diçka, moment që shfaqen këto, atëherë këj produkt në dërprejet mund të përdoret ndë një loj tjetër, sepse se cili produkt ka element e shtes që punohet produktit, mund të ketë ndë një element që organizmi nuk e pranon edhe, po thjesht janë efekte anësore shumë të lehta. Fatos, unë për vete vërtet mora informacione dhe shpjegime shumë të qarta, besoj që edhe për teleshikuesit është kështu. Ishte shumë e shkurtë, të mirë, po ata të cilët dëshirojnë, atëherë ka vendet të cilët mundën mu këshillu. Me gjithë se ishte koha shumë e shkurt, po si dhe shumë paka shumë efektet e tyre të mirat të cilat janë jetike i përmendëm, sepse ka dhe shumë tjera benefite. Po natyrisht, po dhe mu për këtë, çdo herë e cek i fatos që as edhe një herë të mos përdoret as një produkt, qoftë suplement, qfar do qoftë, pa u konsultuar me farmacistin. Mirë është të konsultuar me mjekun ose me farmacistin, për ta ditur më mirë, sepse se për cilën kemi nevoj, tani Shoqëria e Zotit në Kosovë ka laboratore të ndryshme që bëjnë lloj-lloj analizat të gjitha vitaminave, mineraleve edhe proteinave, ata të cilët dojnë me konë matë sigurt, mundën mu drejtu me bëjnë një herë njët i bëjnë, pastaj e dinë që ka nevoj ma tepër edhe është shumë e letë. Falemderi Fatos shumë që ndave kohë dhe që na sqarove. Sigurisht do të ritakohemi sërish nga se kemi shumë çka të flasim. Juve jeni të mirë se ardhur çdar. Ju dëshirojmë punë të mbar. Gjithashtu. Besnik dhe ju të nderuar teleshikues. Kacaj për kiste dhe rubrikës shëndeti për ditën e sotme. Ne ju falenderojmë shumë që qëndruat me ne për këto minuta. Ju ftojmë që të vazhdoni që qëndroni edhe mëtej me Mirë Mëngjesi Kosovë. Ne do të ritakohemi sërish në të dielën e ardhshme dhe si çdo herë. Kujdes me shëndetin tuaj. Miru pafshim.